da se napravi proverka na kogo se predava. Të bëhet kontrol se kujt i shiten vajrat e mbetura dhe a përdoren të njëjtat si lënd djegëse, si dhe të kontrollohet puna dhe efikasiteti instalacioneve prodhuese. Gjithashtu të ndërpriten urgjentisht dhe në kohë të gjitha aktivitetet ndërtimore në komunat ku ka rritje të ndocjes së ajrit dhe për familjet e rrezikuara të subvencionohen materiali për ngrohje.